jemi në pjesën e fundit të programit, do të mundohemi të kuptojmë pak konotacionin politik që ka kjo projekt rezolut, dhe sigurisht gjitha skenarët e mundshëm, çfarë do ndodhi të hënën në parlament, me mënyrën si do të pozicionohen të paktën opozita me votat, zonja Tabaku me cilën u lidhëm në pjesën e parë të programit, ende nuk e kishte të qartë, përveç se ritheksoi dhe njëherë votën e saj abstenuese në konferencën politikën asnjëse, asandjes kryet. E kryetarëve, po gjithsesi ne këtu jemi të hënën. Po, jemi mësuar ti parashohim gjërat, kështu që nuk mund mos ta bëjmë këtë ushtrim edhe mbrëmjen e sotme. Ka fillu fushata, Denis? Po, patjetër fushata. Është projekt rezoluta, le të themi, kali betejës së fushatës, mund ta parashohim ne çfarë kalë betejë, strategjie do të ketë, çfarë kryefjale do të ketë Rama në fushatë. Rama do ta përdorë edhe kartën e antikorrupsionit dhe ka përdorë dhe herë të tjera, nuk është nuk po tjetër do me thënë ka tani. Po patjetër, po nuk është se nuk ka ngjitur edhe në vitin 2021 me këtë kartë erdhi Berisha Meta, super të korruptuarit dhe Basha, njeriu që është djalë i mirë, po nuk është ai. Dhe me sa duket realisht nuk ishte ai ngjarët treguan që si ishte Basha në 2021, po ishte Berisha dhe Meta. Kështu që nga kjo pikpamje Ramës i funksionoi PR-i i fushatës. Kështu që antikorrupsion do ta përdorë edhe në 2025-ën. Por do të ketë shumë rëndësi se si do të shkojë në fushatë Rama, si do të jetë grupi parlamentar, cili do të jetë ekipi i partisë. Mos gaboj, do pritet shumë surpriza edhe në mbledhjen e edhe në asamblenë e re që do të flitet, do ketë me njerëz me fytyra të reja, po këtu besoj se Jona mund të ketë informacion më shumë, por edhe për njerëzit që do të drejtojnë fushatën. Pra, kjo do jetë qasja e Ramës. Nga njëra anë, në përmjet kësaj rezolute që ndoshta edhe s'ka shansin të kaloj, në kuptimin të bëj asnjë veprim këj komision, por ai do ta bëj punën e tij, do thotë që unë e bëra. Nga ana tjetër me një ndryshim total të njerëzve, kështu që ai hyn në fushat me këtë gjë të re, po sjell një risi të re. Dhe fakti që ky detaj që na dha Esiona që Partia Socialiste në vitin 2022, një vit pas marrjes mandatit, filloi të mendojë edhe në përmjet Zotit Gjafa, që prit se shteti nuk është aty ku duhet, të rëngon që kjo është forca e parë në vënd, kuptimin edhe të vizionit, edhe të disa hapave më parë. Jo, se në atë kohë Rama ja refuzot, Zotit Gjafa i ide, nuk e mori për si shtë gata. Ani që i duhe i Ramës, eftoj sërish dhe ta ti më duhe si individ, se nuk e odhe asë nga për dhe e këtë ide. E, Denis i thot që edhe Gjafa, me gjithë, le themi, linjat e ndryshme, objektivat e ndryshme që mund të kishte me Rama në atë moment, nga Partia Socialiste ka dalë. Po flet si forcë, pse nuk dëgjuan një zyrtar nga PD-ja për shkak të LSI-s. Është vetëm atë që mund të vetë pastrohet. Jo, jo, nuk e them këtë, jo, ata është vetëm që merr pushtetin për momentin tim, për momentin, është vetëm një forcë që i ka 750.000 vota deri në 800.000 vota të garantuara për momentin. Pastaj se do ketë një ndërhyrje ndërkombëtare që shpeshherë ka përcaktuar le të themi rotacionin në Shqipëri, kjo mbetet për të parë. Unë e kam qenë bindur në 2005-ën që Partia Socialiste fitonte zgjedhjet, por vullneti politik i faktorit, vullneti faktorit ndërkombëtar i kërkoi kryeministit të kohës, largohu dhe ai bëri largimin rotacion e butë. Berisha nuk ka patur vota as në 2005-ën. Pra Partia Demokratike nuk ishte aftë të vinte në pushtet as në 2005-ën. Nga kjo pikpamje, në 2025-ën, nëse do përsëritet një gjë e tillë, tu do jemi, do të analizojmë. Që përsëritet një gjë e tillë, ka një kontradikt, do të thonë, partitë politike në Shqipëri janë të afta të vinë vetë në pushtet apo është faktori ndërkombëtar që përcakton kush vjen e kush ikën? PD-ja nuk ka qenë asnjëherë aftë. Do të thonë faktori ndërkombëtar përcakton vetëm kush ikën, thua ti. Po patjetër. Jo, kush vjen. Mund të vish me forcat e tua, po. Shumë mirë ajo që konstatove. Në vitin 92 kemi patur një ndryshim total të regjimit dhe normal që Partia Demokratike do vinte shumë të ndryshme. Po pra, jo, jo, dakord, po merr me radhë. Në 2005-ën Partia Socialiste ka patur më shumë koalicione që lejon të Berisha me koalicion pas zgjedhorit vinte në pushtet. Rama e zhbëri të lidhje e ka mohuar opozitës së sotme të mekanizmit të parlamentit. Në 2005 kishim sistem tjetër, nuk kemi sistem tjetër. Po kishim vit zgjedhor tjetër, në 2009 linjës së projekt rezolutës me që po. Domethënë këtu para shkruhet le të themi kali betejës fushatës i kryeministit Rama. Që do të shoqërohet me një ekip të ri. Kjo është e qartë. Në fjalë. Domethënë ku është Esiona? Pa ministra. Ku ishe në projekt rezolut? Tek vetë skanimi, i pushtetit të pranimi, i dështimeve? Unë mendoj që për fushat elektorale kjo e thjesht një retorik, unë nuk mendoj që kjo është një komponent për caktuar për fitoren e kryeministit të Rama. Jo, nëse aty mund të ledohet e njëta linjë, le themi që do të shoqëroj Partinë Socialiste dhe në 2025. Ajo mund tjetë
premtimi i madh për zgjedhjet e ardhme ose për mandatin e 4 nëse do të kenë mundësi ta kenë një mandat të tillë. Ajo që unë shoh dhe pres me interes është kongresi i Partisë Socialiste që mbahet këtë muaj që presim të nisë. Ndoshta në 12 qershor, që është ditëlindja e Partisë Socialiste, ka qenë një ide që të festohet në këtë mënyrë dhe pres të shoh ekipin e ri, të paktën ekipin me 12 drejtues politik të qarqeve. Zor të mendoja të Denisi thotë këta 12 drejtues. Zor të mendoja të që Denisi thotë që do të jetë një drejtim politik pa ministrat aktual ose pa figurat aktuale. Nuk e shef, se pa të mundur. Unë mendoj të këtë ndryshime të rëndësishme, por jo pa ministra. Nuk do jetë 12 ata që janë sot, për këtë bjerë dhe kërë. Sigurisht që ka ditë nëmërë disa ndryshime. Disa i kam Durrës, disa do ikin. Durrës edhe Elbasan që janë në diskutim, do shta Lezhë, do shta Tirana, do t'i shohim ja, i presim e pra, përshëri, për ja ka që të rëndësishme. Por nuk mund, unë nuk pres të pakten që Rama të krijojë një ekip, një skuadrë politike pa ministrat aktual, sepse skuadra nuk është thjesht imazh, është para. Po nëse ministrat nuk ja dalin dot të shkojnë deri në fushat. Më fal, po si nuk ja dalin dot për shkak të spakut. Të vjen dikush që të ishte për shkak të spakut. Po si vjen lufta skuq korrupsion do të bëj parlamenti. Që edhe që do bëjnë vetë çeveria nga brenda. Që bëjnë vetë çeveria nga brenda. Shumë të konstatuar, unë pres disa ndryshime që kanë të bëjnë më shumë me individët që janë në krye të këtyre qarqeve. Disa qarqe që janë boshë dhe duan të menaxhojnë më mirë, disa ministra që sot kanë shumë kushtet ekonomik edhe administrativ dhe kanë për momentin në përgjithësi qarqe të vogla, do duhet të jenë përgjithësi më qartë dhe të depolitizojnë. Unë ende nuk besoj atë që beson zoti Basha dhe po ti kthupi që ne kemi ndarë administratën nga fushat elektorale, unë prapë besoj që është një element shumë i rëndësishëm në shasës elektorale që do të ketë, pra unë mendoj të ketë risi në ekip, por jo për jashtim të figurave të rëndësishme të partisë. Të paktën të atyre figurave që sot nuk kanë ndonjë proces të hapur politik dhe penal. A kuptohet? Terlis. Atëherë unë mendoj që lezim politik mendoj që qasja që ka bërë politika ndaj qytetarëve deri më sot, ndaj gjithëve ne, nuk mund të jemi të qetë dhe ta pranojmë të faktin ose unë të paktën refuzoj që të quajmë një numër i sigurt i një parti ose një tjetër. Dhe ne të ecim me idenë që Partia Socialiste ka kaq mijë votues apo Partia Demokratike ka kaq mijë votues. Se në fund të ditës çdo qytetar kur të vi momenti i votimit, nuk duhet të jetë vetëm numra, thua, duhet të jetë frymë, nuk mund të jetë dhe nuk mund ta marr të miqën gjithmonë qytetarin që unë kam, këta janë të miqën edhe është e padiskutueshme kjo gjë. Dhe pjesa tjetër mua pak interes ka për mua si qytetar, le të themi, i këtij vendi që me çfarë ekipi do vi dhe do e rinoj dhe sa pjesë të ekipit do sjellim më të ri më të vjetër. Me Jonida dakord jam me të që unë si qytetar dua që kur të vi momenti i zgjedhjes midis këtyre ekipeve që do garojnë, unë mos të zgjedh të keqen më të vogël. Ne për fat të keq politika deri më sot na ka çuar të keqja më e vogël. Ai është e keqja më e madhe, unë jam më e vogla. Unë po bëj përpjekje për këtë. Ju më pse mos të zgjidhim një më të mirën e mundshme? Po pra, po me këtë. Por gjithmonë tek e keqja më e vogël. Sa si kemi dhënë ndonjëherë përgjigje, po vetëm sa bëjnë ata. Po ndodhen në këtë pjesë vetëm zgjidh më të keqen më të vogël nga kjo histori. Kthupi, të hënën, nëse s'ke diçka për të thënë për pjesën politike, është kjo parathënia, ju do votoni kundër zoti? Ne nuk ne zotri dashur nuk do votojmë vullnetin politik të Partisë Socialiste. Pra nuk do shkoni shpara seancë në shkollë, shkojmë ta diskutojmë me rezolutën para praktikë. Çfarë do të bëni ju të hënën? S'do shkojnë seancë pas zakonisht nuk bëj. Jo, na thuaj çfarë do të bëni. Jo, pjesën politike mund ta thuash, por pastaj do më thuash çfarë do të bëni tani. Jo, ta them që tani unë, që ta mbyllim të pjesën tonë. Ne nuk mund të votojmë. Me ato dua ta mbyllim. Një sekond, rezoluta është vullnet i Partisë Socialiste dhe është një vullnet i cili thurë lozhe punës së qeverisë pa marrë me këtë pjesën e fakteve. Pa. Dhe në këtë pikë një rezolutë e njëanshme nuk mund të ketë dhe nuk mund të ketë qëndrim pro. Nëse kjo rezolutë është pika kryesore pse për të cilën ju bini ndesh me projekt rezolutën? Nuk ka një gjë më thelbësore se sa kjo? Po mo, hajde ta riformulojmë projekt rezolutën, ta sjellim ato që janë shinat ku duhet të jetë një projekt rezolutë që ka koncepte shtetformuese. Do të gjithë përfshirë ti. Hajde diskutojmë rezolutën paraprakisht. Jo, hajde votoni rezolutën time. Nuk ndodh kjo. Vetëm se është e tyre, nuk doni ta votoni. Ka sepse nuk përfaqëson vullnetin tim politik. Ka një problem zoti. Dëgjoj një sekond. Vullneti juaj politik është i kundërt nga ky vullnet antikorrupsioni që ka. Jonida. Rezoluta. Redaktim do t'i bëni. Po që më kërë, po së është redaktim. Po mirë, po të... Rezoluta s'ka pikën e rëndësis në thelbë. Foli, foli për... është t'i është një angazhim politik. Po pra, po jo është një angazhim politik. Që është t'i është qëfar bëjtë atë komisioni, ku shkon punë të komisioni dhe qëfar hapsire ju jep
jepet opozitës në tërësin të komision. Përveç kësaj. Jo, pa, jo shtelë, të është vendimarja. Po, përveç kësaj, nëse të vjen direkt pyetja, nëse do ishte dhe opozita, do i ndryshon të diçka kësaj në thelb, apo vetëm fjallë? Po, si, amë do i ndryshon në koncepti e para punës mire rezoluta, për para se të arrisht në kërkesat, apo në gjyra që duhet bësh, cakton disa gjyra që ka ndodhë. Një rezolut thot, po, zotë Ridashu. Në kaq vite, raporti screening thot që ke korupcion, këtu ke korupcion. Ta thot, raporti screening, ke korupcion, zotë Ridashu. Dhe ti nuk mund tush në rezolut, do të luftoj korupcioni, po nuk kam korupcion. Ke korupcion. Rezoluta thot, raporti screening në faqin 64 ti deklaron, korupcioni është masiv në gjitha nivellet e qeverisjes. Kështu fillon rezoluta. Pasaj dhe diskutoj. A, pjesën tjetër nuk e keni ende qartë, çfarë shuf... mund t'i shtonit ju kësaj platforme? Ju kemi sa të duash pjesën e qartë, okay. Po s'është problemi aty. Çfarë do të bëni tani? Për të filluar një rezolut, për të bërë një rezolut, fillohet nga gjetja e problemeve. Kush janë problemet që kemi o zotëri dashur? Pastaj dalim se si do t'i zgjidhim. Keti ka rezoluta kush janë problemet e Shqipërisë? Jo. Okay. Të vetëm do t'i ndërtojmë, do të punojmë në pashtetin. Sektorët. Çfarë do të bëni tonën? Çfarë do të bëjmë çasenci? Çfarë do bëni të hënën? Do shkonin parlament. Se ti mund. Çon si kam, do shkonin parlament. Nuk e ndalu. Nuk e di këtë pjesë. Do të thonë ju thjesht nuk do, domethënë nuk bini dakord me këtë rezolutë ky qendri politik. Nuk është çështje, nuk bijem dakord. Nuk mund na kërkohet, nuk mund të kërkohet një parti politike të votoj. Vullnetin e një partie tjetër. Një politik, një partie tjetër zotëri dashur. As nëse ky konsiderohet. Është normale. Moment historik që do të bëjë bashkë të gjitha pa. Po tash a don ti rezoluta është të gjithëve. Jo. Kjo rezoluta, ashtë të gjithë. Kjo rezoluta duhet jetë e jona, jo juaja. Ashtë të gjithë, një sekundë. Dhe i nëse ju po duke së përëndarë. Rezoluta, këta janë më të qartë se pjesa tjetër. Të qartë, të qartë. Rezoluta, presin, që qa presin, nuk e thonë gjithë që do votojnë. Ka patu një rast tjetër, rezoluta për dezinformimin, e që palët erdhën në parlament, i priti pëse sa këtë vinin të bënin, kishit në garanci konsensus, nuk e dhanë, erdhën dhe abstenua një pjesë mungoj, dhe pastaj ka ngelur aty, kur duhet bëjmë grejmë komisionet me dyja palët bashkë, Po se ka marrë vetë deklaruar publikisht, por me që se PD-ja nuk ka ardhur, opozita nuk ka ardhur, kemi ngelur dhe ne po presim karrige dhe pa ngritur të komunikimit. Edhe ajo me rekomandimet e bashkimit Europian, për qështje të siguris komtare, një rast i ngjashëm në një gjashëm metodologi që u miratua pa votat e majore e opozitës në parim, ku erdhi punë të ngritje e komisionit, po se nuk ka ngritë komisionin e vetë, me ka pritur me çdo rast të vijë opozita. E qartë. Qa do ndodhi të hënën? Cilët janë skenarët e mundshëm? Të hënën... është test prove? Unë mendoj... Apo mund të kaloj? Siko, duhet të gjuar opozitarët nga njëherë se aty kupton dhe një nga opozitarët që ne kemi në këtë truez, në i farë mënyra e bërit qartë. Dhe Zoja Tabaku arritë të kuptojë që kjo rezolut do të votohet nga Partia Socialiste dhe nga Arritë Themelimi. Kam për shtypjet dhe pastaj komisioni do ngrihet mes të dyve. Dy palve, kurse pjesa e bashës nuk do të jetë e pranishme. Pastaj do shohim se cili do të jetë reagimi ndërkombëtarëve. Do shohim, do të thonë ne do na duhet të presim tani. Të hënën, kush do votoj? 110 vota të hënë. Nuk e di nëse do jenë 110, por e dini para prakish që do votoj pjesa tjetër? Jo, eci me deduksion logjik për shkak të ngjarjeve. Deduksion është, shiko, ata po të mos të thonin është e papranueshme. Tani imagjino, thot pjesa e Berishës, thot shiko se do të amendojmë. Nërko, aji e quan kryeministrin njëri u më i korruptuar i globit. Ka sens kjo punë? Nuk ka sens. Pra, ata e lënë të hapur. E vetëm pike për bashkët është që... Ata e kanë të... është shumë e thjeshtë që ata do të pranojnë këtë gjë. Tani, fakti që ata e pranojnë rezolutën, do të thotë që këtu pikpyetit të shtohen. Okej, cilat janë? Nëse ata, do me thënë, apo Arritë Themelimi e votojnë projekt të rezolutën, pikpyetit që ngrien, cilat janë? Që e gjitha kjo... Cilë është interesi për bashkët i majorancës dhe i Arritë Themelimit? Pa dyshim që interesi për bashkët, që me sa duket e ka bërë dhe majorancë, interesi për bashkët për të goditur SPAK-un në fillimisht ka qenë i pjesës Arritë Themelimit, pastaj me sa duket edhe majoranca e ka kuptuar që shiko se edhe ne mund bëhemi pjesë e luftës hyjnore të SPAK-ut. Këto janë pikpyetjet. Nëse do të votohet nga Arritë Themelimit. Pastaj do shohim ambasadën amerikane, e cila do thotë bëhet, zbëhet. Kështu është, Shqipëria është një vend kaq i vogël, unitet, ne i marrim gjërat, ne kemi qenë dëshmitar të gjitha reforma ndërsi do kalonte pa faktorin ndërkombëtar, nuk kalon asnjëherë. Pa presionin ekstrem individual. Si e mendoni që Berisha, Meta apo këta të tjerë Rama kalon? Tani është rasti kundërt. Këta duan të bëjnë një gjë dhe faktori ndërkombëtar nuk do t'i lëri ta bëjnë. Atëherë ishte. Shiko, ata e kanë unë mora rastin e Hungarisë. Nuk e mora pa qëllim që skenarim dyshues apo na Jo, pyetjet që do me thënë duhet që
parashikojnë që do ngrihen nga ajona e tutje. Skenari im është që të hënën shkojnë me një votë të Partisë Socialiste me mungesë të zotit Basha dhe grupit tij dhe me abstenimin e deputetit Berisha ta këto tjetër po, votë pro është abstenimi atë. Duke i lënë kohë vetes grupi i Rithe me Limi të paktën që të punojmë ndërkombëtarët deri nga momenti i rezolutës si do të hyjnë fuqitë, s'ka ndonjë rëndësi veçantë, deri në momentin e ngritjes komisioni, duke shpresuar që tek formula e ngritjes komisionit mendimet ndërkombëtarëve do të mund të kenë garanci të ndikues në komision. Ku janë hapësirat e Rithe me Limin me ndërkombëtarët? Unë shoh asnjë hapësirë, si do punojnë këta? Ju nuk mund të mohoni që ka disa njerëz. Mund të kenë, mund të kenë Barzi, zoti Barzi ka kontakte. Zonja Tabako ka kontakte, zoti Gulyk Bashi ka kontakte. Zonja Tabako, zoti Gulyk Bashi ka kontakte. Jo, jo, i ke kontakte, kontakte serioze. Kontakte serioze, jo, jo. Se kam një pikë pyetje unë. Para 11 shtorit apo pas 11 shtorit? Vini me qershorin pas 12-ta. Na ushtuan pikë pyetje. Ajo që vini 11 qershorit dhe zoti Kthupi pastaj do ketë diferencat e veta të mendimeve dhe qëndrimeve. E kuptoj. Megjithatë, mbetet për tu parë, çfarë do ndodhi të hënën? Si do të lexohet? 11 qershorit ata data abstenimi, publikimin e bulës së PD-s. Abstenimi që tha Esiona është e njëjta me atë që thash unë, po është më e zbutur. Pra, nëse abstenon në rifemelimi, do thotë që je pro. Të marrësh kohë dhe të kesh mundësi për komunikime të mëtej. Problemi nuk ju lidhet problemi nuk ju lidhet me rezolutën e problemit në komisioni, kështu që nëse ata marrin garancitë për të qenë ndikues në komision në mënyrë të vetë, bashkë. Ne shumë përqeshur se është njeriu që njeh skrinin më mirë nga gjithë dhe ishte e paqartë nga rezoluta. Okej, mbas kur e prisni reagimin e ndërkombëtarëve? Mbas votimit të rezolutës apo mbas ngritjes së komisionit? Mbas ngritjes së komisionit. Mbas ngritjes së komisionit më pas, ndonëse duhet patjetër të shohim një reagim të ndërkombëtarëve nëse ka diçka për t'u shqetësuar dhe ka një fjalë për t'u thënë. Kanë shumë rëndësi emrat e komisionit apo për t'u vënë një linjë kuqe sa i përket të paktën pak kthyeshmërisë së reformës në drejtësi që ne presim sigurisht nga ndërkombëtarët ndot në atë moment. Shumë faleminderit Denis Minga, Esiona Ekonomi, zoti Kthupi, Erlisi që ishin me ne mbrëmjen e sotme. Nesër do të takohemi prapë, deri atëherë do të kemi mundësi të shohim çfarë zhvillimesh do të ketë deri nesër në mos redaksia do të vendos të marrë një nga ngjarjet e rëndësishme. Çfarë ka ndodhur deri tani dhe të shkojmë për ta kuptuar pak më thellë. Natën e mirë.